Sot, po merremi me një enigmë që fillon pikërisht mbi pjatat tona, por në fakt shtrihet pas mijëra vitesh feje, historie dhe kulture. Dhe lidhet e gjitha me një kafshë. Derin. Dhe është me të vërtet një enigmë kur e mendon. Për shumë të krishterë, ushqime si prosciutto dhe bejkoni janë pjesë e madhe e festimeve, sidomos gjatë pushimeve. Por për hebrejnë dhe muslimanët praktikues, mishi I derit është absolutisht I ndaluar. Atëherë, si është e mundur që tre fe që ndajnë të njëjtat rrënje përfunduan në anë krejt të kundërta të tryezës? Le ta zbulojmë. Ajo që e bën këtë kaq interesante është se sa thellë shkojnë këto rrënje të përbashkëta. Të tre këto besime kthehen tek profeti Moisi dhe janë formuar nga ligjet që ai shkroi. Kështu që kjo trashëgimi e përbashkët e bën këtë mospërputhje të madhe mbi diçka kaq specifike si mishi I derit edhe më të çuditshme. Pra, ku mund të fillosh të kërkosh për një përgjigje? Vendi më logjik është kodi burimor I këtyre traditave, tekstet e tyre të shenjta. Tora dhe Bibla, kafshët e papastra. Në Tora, e cila është themeli I dhjatës së vjetër, është e shpjeguar qartë që një kafshë të konsiderohet e pastër ose kosher, duhet të kalojë një test shumë specifik me 2 kushte. Duhet të ketë thundra të qara dhe duhet të përtyp ushimin përsëri, ripërtypja e ushimit. Deri, pra, kalon testin e parë, por dështon tek I dyti. Mirë, po çfarë do të thotë ripërtypja? Është një proces biologjik shumë specifik. Po flasim për kafshë si lopët dhe delet që kanë një sistem tretës kompleks. Ata në thelb e nxjerrin përsëri ushimin e pjesëshëm të tretur për ta ripërtypur edhe një herë. Derat, nga ana tjetër, janë shumë si ne. Ata kanë një stomak të vetëm. Përtypin, gëlltisin dhe kaq. Nuk ka ripërtypje. Pra, kur e aplikon këtë test me 2 kushte, gjithçka fillon të bëhet e qartë. Lopët apo delet I kalojnë të 2 kushtet. Janë kosher. Por deri, edhe pse ka thundra të qara, dështon në testin e dytë kritik. Qëndrimi I Kuranit, mishi I derit si ushim I ndaluar. Tani, le të kalojmë nga Tora tek Kurani. Dhe çfarë gjejmë? Një ndalim po aq të drejtë për drejtë. Rregulli në Islam nuk mund të ishte më I qartë. Mishi I derit është rreptësisht I ndaluar, duke e vendosur atë në të njëjtën kategori me gjëra të tjera të ndaluara si mishin e kafshëve të ngordhura apo gjakun. Dhe kjo lidhet drejt për drejt me parimet thelbësore islame të halal, që do të thotë e lejuar, dhe haram, që do të thotë e ndaluar. Dhe është shumë e rëndësishme ta kuptosh këtë. Nuk ka të bëjë vetëm me ushqimin. Është një kuadër I tërë që vlen për të gjitha pjesët e jetës së një muslimani. Nga mënyra si e menaxhon paran deri tek sjellja e tij. Mishi I derit bie drejt për drejt në kategorinë haram. Tani kemi 2 nga 3 besimet e mëdha abrahamike në pajtim të plotë. Do të mendoje se historia përfundon këtu, apo jo? Por jo. Pikërisht këtu enigma merr një kthes të papritur. Ndryshimi I krishtërimit, Jezusi dhe liria në ushqim. Dhe kjo ide e re përforcohet fuqishëm në historinë e apostullit Pjetër. Pietri ka një vegim ku I thuhet të haj kafshë që konsideroheshin të papastra sipas ligjit hebraik. Ai refuzon dhe një zë nga qielli I thot troç, mos e quaj të papastër asgjë që Zoti e ka bërë të pastër. Për kishën e hershme, kjo ishte praktikisht një dritë jeshile hyjnore. Pastaj sheh letrat që apostulli Paul u shkroi komuniteteve të hershme të krishtera dhe aty e shikon këtë mendim të ri në veprim. Udhëzimi kishte të bënte me pranimin. Ai u thoshte ndjekësve, mos gjykoni njëri tjetrin bazuar në atë që hani. Kjo e bëri besimin shumë më gjithëpërfshirës dhe të hapur për njerëz nga të gjitha sfondet. Pra, le të gjurmojmë shpejt këtë tranzicion. Krishtërimi nisi si një sekt hebraik dhe në fillim ndiqnin ligjet hebraike. Por përmes mësimeve të Jezusit dhe apostujve, gjithë fokusi kaloi nga rregullat e jashtme tek besimi I brendshëm. Dhe ndërsa feja filloi të përhapej në kultura jo hebraike, heqja e këtyre ligjeve strikte për ushqimin e bëri shumë më të aksesueshme. Por, e di, nëse shohim vetëm shkrimet e shenjta, në të vërtetë po shohim vetëm gjysmën e historisë. Po sikur këto rregulla të shenjta të ishin formësuar edhe nga diçka shumë më toksore, që ta zgjidhim plotësisht këtë enigmë, duhet të shohim përtej librave dhe të futemi në vetë tokën.
Këtu gjërat bëhen vërtet interesante. Duhet të pyesësh veten, apo jo? Ishte kjo vetëm çështje besimi, apo këto ligje fetare ishin gjithashtu shumë praktike? Thjesht imagjino dy mjedise të ndryshme. Në njërin anë ke Levantin e lashtë ku u lindën judaizmi dhe islami. Ishte nxehtë. Ishte e thatë. Uji ishte tepër i çmuar dhe toka pjellore ishte e rrallë. Pastaj ke Evropën ku krishtërimi u përhap fuqishëm. Ishte më e freskët, plot me pyje, me ujë të bollshëm dhe tokë pjellore. Po flasim për dy sisteme krejtësisht të ndryshme mbijetese. Pra, mendo për këtë. Në lindjen e mesme, rritja e derave ishte thjesht një investim i keq. Ata kanë nevojë për shumë ujë. Dhe ndryshe nga delet apo lopët, ata nuk kullosin në bar. Ata han drithëra. Pra, në të vërtet konkuronin me njerëzit për ushqim. Për më tepër, nuk mund të marrësh qumësht apo lesh prej tyre. Dhe në një klim të nxehtë, rreziku i sëmundjeve nga mishi i derit ishte një kërcënim serioz. Por në Evropë ishte krejt e kundërta. Derat e donin klimën e freskët dhe pyjet. Ata ishin tashmë një pjesë e madhe e ekonomisë dhe dietës lokale. Kështu që, ndërsa krishtërimi u përhap drejt veriut, qëndrimi i tij fleksibël ndaj ushqimit e bëri të lehtë për t'u përshtatur me kulturat evropiane ku deri ishte tashmë mbredh. Ishte një përputhje perfekte mes ideologjisë dhe mjedisit. Pra, kemi parë shkrimet e shenjta dhe kemi parë vetë botën. Si bashkohen të gjitha këto pjesë? Ashtu si vetë historia, përgjigja nuk është e thjeshtë. Dhe ja ku është, zgjidhja e enigmës së derit nuk është vetëm një gjë. Për judaizmin dhe islamin, ke rregulla të qarta në librat e shenjtë që u përforcuan nga realitetet praktike të jetës në lindjen e mesme. Për krishtërimin, ke një zhvendosje teologjike larg ligjeve të ushqimit që i lejoi fesë të përshtatej dhe të lulëzonte në vende të reja ku rritja e derave ishte thjesht një mënyrë jetese. Është një përzierje besimi, gjeografie dhe kulture. Në fund, të zhytësh në këto dallime është magjepsëse. Por gjithashtu të lë me një mendim shumë të fuqishëm. Për kaq shumë kohë në histori, ushqimi ka qenë një mënyrë për të përcaktuar kush jemi dhe kush nuk jemi. Por ndoshta fuqia e tij e vërtet është të bëjë të kundërtën. Të jetë një urë që na ndihmon të ndërtojmë komunitet dhe të ndajmë me njëri tjetrin.